Ju ulesh gjuj Brikenës, kur i thu mirë do perandor, po ti je pis e bërë. Vënë shpatën, i them do të bëj tani jetën teme. Ti s'ke sedër. I ke Markës ma pa mu sikur e puth, sikur e ke çunin tat. Po ti je pyre. Ti ma puth sikur e ke çunin tat. Këtu, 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 këtu. Këtu, kaq, këtu, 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 këtu. Dola unë, ma bllokoi derën daja dhe Miri. Shko thuj kërkoj llogari atyne. Shko kërkoj llogari. Shko kërkoj llogari. E, shiko, nuk është i rëndësishëm tash. Tani, s'do me një gjuma. Vaj mal s'do me një gjuma. Vaj mal s'do me një gjuma. Ishte puti, kishte dalë. Çoj muzikë. Kishte dalë, kishte dalë, kishte puti. Pse s'dole? Burrë jam. Pse s'dole? Burrë. Pse s'dole? I tregova ta marrë Shqipëri se kush jam unë. Atëherë kur bënë deklaratë për ta. Hape derën. Ti çfarë mendon? Dolo. Ti mendon se duke i bërë like atij publiku, duke i drejtu kamerën si me Po, lek. po. Ato që të përkrahin ty do bajnë Markon mbrenda. Po kush do t'ja di për ty ti e legener? Po. Kush do t'ja Po, di mu për pse ty? mërë? Më thoti se ke tregu Mu tu pse me mërë? një slikti, Mu pse se mërë? ke tregu vlera ti. Po doli Marko do dal dhe unë tu i Mu pse drejtu mërë? kamera. Jo, mu Doli pse Marko, pse s'doli? Jo, nuk doni. Pse Doni, s'doli? doni me prerë. Mateo, ngjiz mikrofonin. Nuk e lash, po se ke les mikrofonin e la. Ti i pa burrë. O vlla, Marko Je. po për jashtu të diça. Po unë si Je çabana. i pa burrë, Thash po pastaj, çabane. Po ne ti Greta do tash. Ku ke justifikim Shkova, tjerë? apa derën çu hap. Ku ke justifikim? Çu hap sepse Ti je i pa burrë dhe di dhe vetë. Imagjino Miri. E di sa bëhet Pse shefi mbrojti që Miri? doli fytyra Pse e mbrojti vërtetë. Miri? Fytyra e Fytyra vërtetë ma që s'ma bardh se fjalën, bora s'ka. që s'ma fjalën. Ja, ma Se bardh i se pa bora. burrë, Pse je majti Miri komplet derën? I Pse pa majti burrë. Miri derën? Ua, majti Miri derën, Miri doli dhe do daja. drogerdi. Po daja. 150 kg Po daja, burrë. po Më daja. majtën derën, Po, nuk po, dal po dot. daja, po Më daja, majtën po derën. daja. Sa i marrum Po që daja, je. pse majti? E pra, për të ardhë keq. Ja, pra. Për të ardhë keq. Ja, pra, Po fal janë, tyne. është bumerang. Çdo gjë është bumerang, Ta o, do shohim. të kthehen gjitha, gjithë pisllëqet Bje që bën. dorën. Gjithë, Bje jap unë dorën. dorën ty, po që Bje do të dorën. thënë dorë, ti si Rri burrë, pra, burrave bje jap dorën. dorën unë, jo Bje tyre. dorën. Jap dorën vetëm Bje burrave, dorën. jo tyre. Bje dorën. Ti si burr. Bje dorën. Ti kush maj fjalën, E dash ke hangri dorën mali ti. dje, te banje. Dash ke E dorën dyta ti, herë. ti ishe burr ti, E hangri ti jap unë ty mali. dorën. Se Ti tha si si e burrë. burr, hajde i thash ta Ti si tregoj. burr. Ama Hangri të mali. ashtu e tregon burrave Po, burrnitin në hale? u fut Banjo? banjo mali. Në banjo? Tregoje duke majt llapin Pastaj ti. shtyu derën e mëra të koka. Kishe dal, se e ke vërtetu që kur ke hy Ka këtu dëmtu mrena. dje, e din. Bëje imi Po, zeza vlla, ku. e din se më ka dëmtu Po çat dje. ka dëmtuar se edhe para me ke pas sikur ke ra nga krevati re, se na shpife po. Me mëra më kerati. Që kur ke hy këtu mrena, Po, po, e vetëm shohim. like Shofim, që se ti ban si gangster këtu, vllai mal do t'i rregullojnë tana. Edhe ç'a bëhet, nuk e karta e viktimës Po i ke merru ej, fokusoj energjinë, hajde t'jap me këshill. Dilje ke dera vjen ata. Hajde t'jap këshill, hajde t'jap këshill. Viku, viku. 2 javë, 2 javë, 3 javë, 4 javë rjesht, po ça? Do të bëj viktimë publike. e. A do me dalë këshill për përkenën? Unë e kam vënë ha, as të këshillën nga. Ka që të them, kujdes mos u merr me grupin e Senatës se do të prishin. Se Lind dhe Kiko kishin fillu dje për me marrë vota për dasën. As të këshillën nga. A një gjove? Ma kam thënë një herë, atë dasmë, që sa ja thotë që unë ty. Nuk e qenë unë pa. Nuk e ke për votat, edhe me dasën. Po, intereson se Nuk marrë e ke për votat. miku. S'ka marrë për dasmë, dasmën e bëj. Dasma e pike për një story roz dhe Big Brother është dasma. Nusës time të avë kurorën e koha. Ta kurorzoj. Okej, jo vetëm unë. Atëherë, atëherë, Brikenën rregulloje se se ke pra jashtë. Do të thosh një çfarë rregulloj. Jo, jo, ti bëj ç'a dush. Ti kur fut punën. Unë jam këtu për me timu. Mjetin barkë. Unë jam këtu për me timu. Ti me ndihmu mua. Po, po. Unë jam mbrojtësi i saj në këtë Se e zonë. kaq pis. Mbrojtësi saj. Po, po, mbrojtësi i saj këtë. Fytyra jote. Mbrojtësi i saj. Mbrojtje. O, zoti E dyta, ma që du, Jam mbrojtësi. që mbroj unë, nuk e po fytyrë.